Rusia është e vendosur të ndërpres lidhjet me bashkimin e Europian nëse Unioni do të vazhdoj me sankcionet në bi burgimin e Aleksej Navalni. Komentet vinë nga Ministri Jashtë më Rusë Sergej Lavrov, pas bisedimeve të tensionuara javën e kaluar me diplomatin e lartë të bashkimit e Europian, Gjozef Borrell në Mosk. Si vërësajuzëm, më ishodim e stavo shto më gatovë, jesli më i shqora së vidim, kak më uzhe pa qustëvëli një i что в каких-то областях накладываются санкции которые создают риски для нашей экономики в том числе в самых чувствительных сферах да мы еще раз мы не хотим как бы изолироваться от мировой мировой жизни но надо быть готовым к этому мир i cili deklaroj se bisedimet Rusi Bashkimi Europian do të vazhdonin dhe se deklaratat e Lavrov ishin zmadhuar nga mediat. Qëndrimi ashtë për i diplomatëve rusë erdi si përgjigjen dhe i shefi të politikës si ashtë të bashkimit e Europian, Gjosef Borald sa i besonte se Rusia donë të të shkëpute nga Europa. Vërejtjet e Borrell të mbështetura dhe nga presidenti këshillit e Europian Charles Michel, tregoj se bashkimi e Europian do të ndryshoj qëndrimin e sajnë daj Moskës, pas viteve të tëra të përpjekjeve të vazhdueshme për kërimin e mardhënjeve të mira. Bashkimi Europian kalon të kuptohet se do të vendosë sankcionet të reja kunder Moskës, lidhur me ndalimin e liderit të opozitës ruse, Aleksej Navalni dhe goditjes e protestuesve në Rusi.